braca na minha babi. E kështu, princesha rënë në gjumë për 100 vjet. E vetëmi atyë që mund të asjonte, ishte magjia. Çdo pikë e ujë qafshtama është magjike, sepse mbushet direkt në burim, në malin e lartë të qafshtamës. Prandaj bën mirë trupit tënd. Qafshtama, uji i shëndetit të mirë, prodhuar nga EHD. Dhe ata jetuan të shëndetshëm për gjithmonë.